Kryetari i Akademisë tjetë dhe mbas 75 vjeçve. Dhe çfarë po bëhet? Po bëhen të gjitha përpjekjet që ky ligj të votohet në mënyrë urgjente. Ky projekt ligj të votohet në mënyrë urgjente. Dhe në këtë mënyrë ndodhet treta dhe e fundit që aktualisht Kuvendi i Shqipërisë dashur pas dashur në vend që të thrasi kryesin Akademisë Shkencave ta vëj përballë ligjit, bëhet komplis, bëhet bashkëpunëtor në këtë gjë dhe nga njëra anë nuk bën zë për ato që po ndodhi në Akademinë e Shkencave, pra ligji po shkelet me dy këmbët dhe statutin. Dhe nga ana tjetër, Kuvendi në vend të thotë çfarë bëhet, hapni zgjedhjet, hynë në diskutime pa fund për këtë ligjin e ri i cili, shikoni këtu, Zoti Samardhiu, në momentin kur duhet të bëheshin zgjedhje, pra duhet ishin fushat zgjedhje, ndryshohet ligji për zgjedhje. Ju e kuptoni se këto kapë... Rregullat e lojës nuk ndryshohen, gjatë lojës, po. Janë flagrante, pra, ndalohet procesi zgjedhjeve që në kushtet ku duhet ishin zgjedhje, të ndryshohet ligji në mënyrë që zgjedhjet të bëhen ashtu si kur se do X-i dhe Y-i. Dhe këtu, Kuvendi i Shqipërisë është brënda me dashje apo pa dashje nga mosnjohja ose nga një lloj, si të themi, inaktivizmi ose një lloj mungese përgjegjësie, është brënda në lojë. Kjo është situata dhe unë po deklaroj këtu tek emisioni juaj që është shkelur ligji në mënyrë flagrante dhe unë them në statusin tim, bazuar tek filozofia politike amerikane edhe tek autor amerikan të cilët thonë, kush është më i rrezikshëm, ai që vjedh një bankomat apo ai që shkel ligjin në institucion? Dhe ata thonë, ai që vjedh një bankomat s'është asgjë. Për para këti që shkatron ligjin, imaginoni ligji po shkatrohet në sytë e Kuvendit, në sytë e deputetëve të Republikës Shqipërisë. Çfarë kërkoni më? Nuk po shkel një njeri që me një shkon bejsbolli, shkon godet tjerë. Nuk po shkel një njeri që shkon të bëj seks në zyrën e vetë kryetarit bashkisë. Nuk po shkel një njeri që ka marë motoskafin dhe futet mes pushuzve dhe vrepë. Nuk po shkel një njeri që mbasi bën korrupsion i fshihet drejtësisë. Nuk po shkel një njeri i cili bën trafik të palishëm. Po shkelet brenda Kuvendit Shqipërisë dhe me, si thua, me një bashkëpunim të qëllimshëm apo të paqëllimshëm të në Kuvendin e Shqipërisë. Profesor, cila është zgjidhja në këto kushte që jemi, cila është zgjidhja që Akademia e Shkencave të kthehet në ullitë e normalitetit? I nderuar Thimi, nuk jam mund do... Jo, si pas jush, pa dyshim. Po mendimi juaj ka vlerë, kështu që prandaj ju pyes. Ju falemderit, po të ishte për mendimin tim, unë s'kam asnjë mendim, unë e kam thënë dhe në komision. Mendimi im, kur është çështja për ligjin, është respektohet ligjin.